din like-i të e për të ndjenë që je relevant. Qenë një njërzore, insoni ka nevoj për relevant, s'ka nevoj mundi e i gjallë. Për, këpëtan, për te, ku di unë, aktiviteti ditor që je bën për nevojat e veta mi mulluat tjetës, relevanca me dit që pëshmohet për i tjerë, ma folën parëzën, me dit që tjertë pja vlerësojnë mendimin, pja vlerësojnë kontributin, e pëshe ka këto, natyrë, natyrë shmërije, e lypë që atë varloj aprovimi të qëj, prej masës, prej tafërme, prej miqve. Edhe lajke i ta jepë që ata, lajke i ta jepë që është totalisht i pa vlerëshëm, po ta jepë që atë ndjesi që e qëre mendimi ytë po pëlqejet. Edhe ti përstaj fillon me një e jatë, okej, okay, jam gjallë. Po, por federia ka mojt mene, po kundra soj që menej që ju kini stres, kini ngarkes, po besoj që federia t'letësën në disa fusha, në disa probleme që mund është mi pas kushtimisht. Pasha zotin, menoj që është, atë më thënë, bërthama, dhe më thënë, unë për veti si musliman fundamental në parimet e fesë, dhe menoj që bërthama e kret fokusi dhe përqendrimi i dobive, i kuta di une, qa të shohë që përshohë i shtu e tjerë, e lojt profesionit, duhet më u këthy me një farmyre në falenderim. Edhe fjallet e Zotit përkujtoni e falenderoni, adin më suboni mohus, është një ajet që recitoj saba, edhe fjallet që e tham katë cilën në për banes këtu, është Allahumma lekel hamdu ve shukr, dhe më thonë edhe psikologjia moderne, po e shef që gratitude, që i thënë termin, po e vlerëson me qenë mirë njohës, ndaj njërzve, ndaj begative, me njoft jetën, me vlerësu jetën për çfarë kemi thonë më mirë, ndikon në shtimin e lumturisë. Psikologjia e sotme po e pohon këtë gjë. Prandaj ne e kemi në Kur'an, unë me këtë vepër punoj. E sa i përket modestisë tash unë, do të them, gjithçka është çiço, puna prej shtëpisë, po dal prapë edhe një herë ajo pika. Për mua është edhe një avantazh tjetër i jashtëzakonshëm për meditim. Okej, do të them, na bëjmë namaz është lidhja meditimi e tjerë e tjerë. Mirë po unë meditimin për te i namazit e çmoj jashtëzakonisht shumë. Edhe mënoj që është mënyra që shumë kam mundsu për më najtë në vijë edhe me majtë in check, që ju thejnë anglisht vetë vetën, me këshyra jonë të pjerë dhe për jo.